përfaqësues të medias, dashur bashkëqytetar. Prej më shumë se 2 javësh që kam kërkuar në mënyrë të përditshme qeverisë të anullojë çdo proçedurë prokurimi që nuk lidhet me emergjencën dhe me menaxhimin e situatës krijuar nga COVID-19. Sot mësuam jo zyrtarisht nga faqja e Agjencisë së Prokurimeve Publike APP se qeveria ka vendosur anullimin e prokurimeve. Spari dua të uroj që ky të jetë një lajm i vërtetë, ndonse një vendim i vonuar, më mirë vonë se sa kurrë. Së dyti dua t'i kërkoj qeverisë, e cila bën njoftime zyrtare edhe për çështje shumë të vogla se kjo, që këtë njoftim të Agjencisë Prokurimeve Publike ta kthej menjëherë në një vendim të qartë dhe të prerë qeveritare. Sot emergjenca është dedikimi çdo fondi për të menaxhuar situatën shëndetësore dhe ekonomike e cila sa vjen dhe rëndohet. Kërkesa opozitës që mori mbështetjen e shumicës shqiptarëve sot është kthyer në këtë njoftim të Agjencisë Prokurimeve Publike dhe thirrja ime është që të kthehet menjëherë në një vendim qeveritar. Tendrat e panevojshëm, tendrat abuziv, të cilat nuk shkojnë në drejtim të shëndetësisë, të mbështetjes për familjet nevojë dhe të mbështetjes për ekonominë shqiptare, duhet të anullohen me një vendim të qartë dhe të prerë qeverie. Megjithatë edhe njoftimi i sotëm i shpallur në faqen zyrtare të APP-s është një reflektim pozitiv dhe i mirëpritur, sepse fokusi i vetëm duhet të jetë përballja me krizën shkaktuar nga COVID-19. Ndaj, duke e përshëndetur ndonse të vonuar këtë hap, i cili, nëse zbatohet ashtu siç është shpallur, do t'i kursej shqiptarëve afro 200 milion euro të tyret, të cilat ishin planifikuar për t'u tenderuar dhe për një pjesë të madhe tendrat kishin filluar, duhet kërkoj dy gjëra të qarta dhe të thjeshta. Spari transparencë totale në zbatimin e këtij vendimi. Opozita dhe ftoj dhe median do të monitorojmë në mënyrë të përditshme që ky vendim të zbatohet në mënyrë të tillë që mos ketë asnjë hapësirë për abuzuesit të harxojnë qindarkat e shqiptarëve në tendra qesharak dhe të pafalshëm si ato që janë shpallur ditët e fundit. Së dyti, çdo procedurë prokurimi duhet të jetë transparente. Prej 24 orësh shqiptarët janë njohur me skandalin e tenderit të ushqimit, i cili i është dhënë një kompanie në Maqedoni, e cila vetëm 6 ditë përpara tenderit ka ndryshuar objektin nga kompani kompjuterash, është kthyer në një kompani ka shtuar në objektin e saj blerjen e mallrave ushqimore. 35.000 kompani shqiptare ofrojnë të shërbim në Shqipëri dhe për arsye që deri më sot kryeministri, ministri i mbrojtjes dhe zyrtarët e shtetit kanë refuzuar t'ju shpjegojnë shqiptarëve, kanë zgjedhur një kompani kompjuterash në Maqedoni për t'i dhënë tendrin e 1.5 milion euro ushqime. Ndaj transparenca në çdo procedurë tenderimi është dhe do të mbetet fokusi ynë për të mbrojtur çdo qindark të taksapaguesve shqiptar dhe për të bërë të mundur që këto parat shpenzohen në mënyrë sa më të efektshme për t'u ardhur në ndihmë mjekëve, infermierëve, shëndetësisë, pacientëve, familjeve në nevojë dhe ekonomisë shqiptare. Hapi i sotëm i kërkuar prej më shumë se 3 javësh nga opozita duhet shoqërohet menjëherë me anullimin nga qeveria të gjitha koncensioneve dhe pagesave për PPP-të dhe çdo lek i qytetarëve duhet shpenzohet vetëm dobi të tyre dhe vetëm për te kalimin e krizës që ka shkaktuar pandemia. As shqiptarët dhe as Shqipëria nuk e kanë luksin të shpenzojnë miliona euro me koncensione, me PPP, me tendera korruptive të panevojshëm. Sot që flasim, shumica dërmuese e familjeve shqiptare po përballen me vështirësi të mëdha, vështirësi në kufit e mbijetesës, pa paga, pa të ardhurë, ndërkohë që bizneset janë nën pastim shtetje dhe nën presionin se si do të mund të kthehen një gjendje sado pak normale. Ndaj për këtë arsye, kërkoj menjëherë një paketë të plotë ndihme e cila të vi në kufit e nevojave që ka sot Shqipëria dhe shqiptarët dhe mundësive që ofron buxheti i shtetit. Dua ta përsëris fare qartë, është e pafalshme që 3 javë pas propozimit të opozitës për një paketë ekonomike dhe sociale, Shqipëria të mjaftohet me një paketë që është vetëm sa 1/3 e paketës Kosovës.